Qartë, paktën më respektoni. Zoti Kryesimtar, është e qartë. Cili është përkufizimi për ligjit, i ligjit për ju? Çfarë është ligji për ju? Zonja Tabaku, do t'i lutesha shumë edhe një herë që si dëshmitar të garantoni dignitetin dhe integritetin e qenies time. Duhet të më kërkoni ndjesë sepse më thatë që përgjigja ime nuk ishte imja, po më kanë thënë të tjerë. Duhet më thoni që ndjesë, shumë u duk, po ndjesë. Duhet ta bëni këtë. Zoti dëshmitar, mos na mbani peng këtë komision. Fokusohemi tek çështjet për cilat ky komision hetimor është ngritur. Në asnjë moment nuk aludova që diçka ju thot, dikush ju thot diçka ju. Besoj që është e qartë për gjithë. Fokusohemi këtu. Mos na nxirrni nga objekti i këtij komisioni hetimor. Cili është përkufizimi i ligjit për ju? Çfarë është ligji për ju? Po e provoj ndryshe, zonja kryetare e komisionit. Juve mbase nuk keni dashur ta thoni, po ju e thatë. Dhe në momentin që ju keq kuptuat një adresim timin, unë menjëherë ju kërkova ndjesë. Unë kërkoj ndjesën tuaj dhe natyrisht mbas ndjesës jo më komente që të fokusohemi, siç po thonë ju, të fokusohemi këtu. Kështu që ka mundësi të më jepni një ndjesë shumë modeste për cënimin e dinjitetit të dëshmitarit. Zoti dëshmitar, unë e kuptoj që nuk doni të përgjigjeni pyetjes për transfertën. Në qoftë se kjo i shërben punës së këtij komisioni në mënyrë shumë modeste, kërkoj ndjesë në qoftë se dinjiteti juaj është cënuar rënd nga ky koment i imi dhe ju kërkoj që ti përgjigjemi pyetjes. 100 milion euro janë paguar nga buxheti i shtetit, pa rëndësi ka forma e kontratës koncesionare. 35 milion euro janë paguar për inceneratorin djegësin e mbetjeve të Tiranës, diferenca për djegësit, inceneratorët, impiantet e trajtimit të mbetjeve në qytetin Elbasanit dhe të Fierit. Zoti dëshmitar, ju kërkoj me shumë modesti të vazhdojmë pyetjet në komision. Ndjesa juaj pranohet përzemërsisht dhe unë tani me njëherë jam dispozicion për përgjigjen. Nuk është e vërtet ajo që thoni ju, dhe një nga arsyet pse unë kam ndjekur këtë komision me shumë interes dhe pse janë posa që është interesuar sot këtu dhe shpresoj me ndihmën e të gjithëve do t'ja dalim, është të gjejmë ku janë, nga kanë dalë ato 430 milion euro. Se në momentin që gjejmë atë, unë ju garantoj që unë të bashko, po, dhe unë po ju them, po, po ju them që, po ju them, eksaktësisht. I kërkoj teknikës, mos më mbyllni mikrofonin. Sa po ndez. E ke hapur mikrofonin. 100 milion euro të paguara nga buxheti i shtetit, faleminderit. Këto 100 milion euro të paguara nga buxheti i shtetit, zonja kryetare, janë fantazi e juaja. Sepse buxheti i shtetit ka paguar 30.6 milion për Elbasanin. Ka paguar 24.7 për Fierin. Tani unë nuk jam shumë i fortë në aritmetik, por vallai juve nuk ja u lë aritmetikën, kështu që po provoj vetë, bëjnë 55.3 milion. Dhe këtu mbaron puna e buxhetit të shtetit për këto investime. Se ku i gjeni ju 430, kjo do të trajtohet rrugës, po këto 100, mi thoni pak, biles janë 430, se djetë gjohë që kështë dalë një 25, bëjnë 470